Është edhe të shkrimi yt Rilind shpesh përmenet jam me ato pare që shkojnë në haç, një xhami, me një shkollë. Po. Edhe haxhi që përmendet, po. Ose kur ndërtohet në xhami me çdo parë një çerë dhe ndresh një spital, një sen, një fabrik. Gjithmonë kundër ndërtimit të xhamive. Po. Një aspekt tjetër ku ka një nuk di si ta them një në shqip që do të ishte por anglisht një shprehje scrutiny. Ku ka shumë scrutiny ndaj shqiptarëve muslimanë është çështja e ndërtimit të tembujve të tyre fetar. Që argumenti tipik është që ma ato të holla më mirë të ishte ndërtuar diçka tjetër. Në mënyrë rasti më që gati është bërë këtë shema shkolla. Që është argument diçka që këtë aspekt edhe vetë muslimanët nuk janë qashtullët sa mendojnë ata. Shembull ka hoxhallar më konservator, të cilët themi kur vjen puna të ndërtimi një xhami më shumë se një minare, tash konsiderojnë nuk ka nevojë në realitetin e sotëm, më mirë ma tholla, themi të ndërtohet diçka tjetër. Nuk është diçka që keni zbuluar ju. Por shtrohet pyetja nëse mendon se ma të tholla më mirë të ishte ndërtuar diçka tjetër, pse mendon se ai popullsi lokal nuk e ka konsideruar të ndërtohet diçka tjetër. Ndoshta ti thua shkollë, ndoshta veç më kanë shkollë. Nëse tash themi se vazhdimisht janë duke ikur njerëzit në gurbet ose nataliteti ka rënë, ndoshta s'ka nevojë për kapacitet të ri shkollor. Por ajo tjetër argument çështja është se shkollat dhe rrugët ato janë diçka për të cilën veçmë ajo popullsi veçmë e ka dhënë kontributin e vet përmes taksave dhe tatimeve që i paguan. Dhe nuk është vërdësishmërisht obligimi i tyre që ta ndërtoj. Por nuk do të thotë se për shkak të xhamisë kanë sakrifikuar një gjë tjetër, është ajo popullsi lokale e din realitetin, nuk jetin pozitash të pozish më mirë kishin ndërtu këtë ose atë. Faktikisht ne një çokoladë kur e blejm në market e paguajmë taksën. Po. Pjatë të taksës ndërtohet shkolla sen, apo. Po. Tash xhamia është se feja është jashtë shtetit. Xhamin duhet me paguaj ne nga vullnetar, apo kupton, nga xhepi ynë. Do thon plus është thjesht një sërish do të shërbej me një fjalë, një disdain ndaj si pjesë asaj urrejtjes përgjithshme ndaj realitetit musliman të shqiptarëve, është edhe një alergji ndaj xhamive. Ndaj normal në përfshatra e kanë atë më mirë me ato të kishin ndërtuar një shkollë, por është edhe rasti i xhamisë së namaz gjast në Tiranë. Një objekt për cilin ka pas shumë që moti ka qenë kërkesë dhe nevoje shqiptarëve musliman të atjet, dhe ka pas shumë barjera të pasinqerta. E dështë dëmshme që këtu ka park, pëse ndërtohet një xhami, do thotë si vetëm aty që ka park dhe vetëm aty tash do të urbanizohesh ka. Por ajo është këtë gjitha janë aspektet pasinqerta, arkitektura ju pengon, që ashtu kështu nuk shkon xhami, çka të intereson arkitektura. Vetëm xhen. Tash mos ndoshta objekte të tjera fetare, të feve tjera mos ndoshta gjitha që kanë me arkitekturë moderniste. Tash unë jamithtar, jam Merakli,
një arkitekturë të tillë, ama ty çka të hyn punë. Amon thjesht është një gjithkund gjej diçka për t'u kap, për ta problematizuar. Shqiptarët musliman ju gjejnë mëjta për gjithçka. Ndërsa për tjerë që mbyllin syt.